Tani, e di se sa po të shikoni insertin e filmit Rrugë të Bardha, do të prisni me kureshtje variantin e ti të studio son më të re Portokall. Ju siguroj që do të ketë shumë befasi. Atentatet! Ky është një film për të rritur. Fëmi, largoni prindrit nga ekrani. Filmi po fillon. Alo? Mirë ditë, shoqi. Çfarë do të shok? Alo? Erdha të pyesi që vjen zëri. Zëri? Shumë mirë vjen zëri, po ty? Alo? Në zë duke që vajzë e urtë. Po që ke mërzitur shpet me këtë punë. Ja mërzitur, sa mërzitur, kjo është punë për mua. Ti shiko linjën atë bëj. Alo? Si je dit? Zana, pse e bëhet gjithë këtë gjurëm? Kam shumë gjëra për të thëndet, po tani zbrit dhe nisu. Nisu do t'a bëjmë vitin e ri bashkë të gjithë. Zbrit tani. Foli këtu, alo, foli pra foli, foli, sa ke më shok, foli këtu, foli këtu. Alo, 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 tjetri, o qore, tjetri. Alo, alo. Alo? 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 Ndizo tronë të një qëtësi. Na të në vonë, një vajzë punon të. Alo, ku shë ti? Ngrej pak sytë në mojë të shtylla. Ditë! Se është deda që potë për gjallëta. Ame, alo. Pse i bjene s'ko nërsu të ti? Për me e pa, ja hap, apo s'ja hap tjerëve? Jam burgjelozu, në këpdo, së në mesë. Ore, mos provoko mua, se unë këtë pun kam. Ja hap njërit, jam byll tjetrit. E di. Alo, ded? Pa? Kur do vish nga shtëpia? Se? Kam një surpriz për ty. Qa thore? Se rëzisht e ke? E qam ke bo? Kam deri një palë për një vrek të reja. Po që i du bërë në vrejë këtu në mizana? Po që të mi grisësh pra kur të vish! E, ozana, ha? Kam edhe unë i palë tuta të reja. Që ti grisë kur të vish? Që të mi qepër së mi janë bo që ku mi ka hongë i qenë. Ha më dhe ti, ta si! Gru, leshi, zboa si pun zboa. Alo, Odet? Ha? Kur do jesh prapë si atë mbrëmje. E, thuaj. 4 orë adrenalin. Po le, ta shizës. 4 orë epsh. Po le, se morën vështë këta, ta shizës. 4 orë. Ore, ha? Nga e kishe gjitha të, nga e kishte, ha? Falë baterisë të ti prej moli merë një tjumi, ju mund të shkarkonë më gjatë. Mund të dashuroni më gjatë, mund të rrini në ajer më gjatë, si dhe ti boni nere shoqnisë, ako bo. Ore, për që mori ti se kam dhe punë të tjera unë? Po pra, se ta që ju kujtova. Më lidhë qik me kryeministrin se do denoncoj një këshu faktët papa. O, do të jasë me kryeministrin? Pa tjetër, ja. Një sekundë. Jemi. Alo? Unë jam Sali Berisha. Dhe ky është numërimi telefonit ku ju mund të denonconi gjithshka, sepse të partë jeni ju. Më thuj, zotri, më thuj. Zotri kryeministr, është këndaj ma të fjallë me ju. Alo, më n Po, mora për të bërë një denoncim të vogël. Tu në fshatin ton, kanë morë vesh që do botë kjo amnistia fiskale. Edhe s'paguin mo as drita, as uj, as roga, as buk, as i gjo. Ta shi një pytje të vogël kisha unë. Po njërën e tjerët legena jemi që i paguime? E? Sa më këshu që ka mua betje? E? Sa më këshu që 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 që
Numri që thirrët nuk është i sakt. Ju lutem, mos e shqetësoni më vonë. The number you have dialed is busy. Please, don't disturb me anymore, burrë. Wow. Alo? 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 Tjetri mi qara, tjetri! Sa më do da që jam? Alo, ku shjeti që i bje me s'kollë shuto? Lek plepi. Po, deda jam, deda mi katunare, deda. Ha, no, deda. Ha? Ha, foli me kryeministrin. Po, ke shumë falja. Oh? Po, më bërë shumë falja. Ma mjulli se kishe pun direkt, më foli falja. Ore, se arroa fare unë, a i do vinte këtet për një inaugurim. O, po, e që atë inauguronte? Po, ka lyhe këto muret me hidromat blu, e do vinte inauguroj si kur ka rekonstruktuar gjithë banesën. Hajde, hajde, thore. O, pra, o, alo, ore, do si edhe shdo i lek në shtëpiti se arroa fare unë. Ups. Me qëfa lek shdo të apte bukën, a? Ata thuaj. Po, dritat, me qëfa ti paguaj? Ata thuaj. Po, shkollon ti me të latë për cikë tullut, kusht do pa paguaj? Ata thuaj, në gjokë thua, mos e vrit me në fare zogu, se kam pa i ondër, si kur kam shkele ashtu, dhe në jeti marra, o bo. E, Ozana! Ha? A e more veshe? Ha? A e more veshe? Ha? O thuja, se ta-ta-ta-ta-ta! Ha, më të ke, ha, ha! A e more veshe funit? Kush? Neda, Neda. Ha, Neda? Êshtë filozofe. Vërtet? Vërtet? Ta futa, gëzuar një prillin. Sa butada që je. Nëse po shaka për, e, a more vesh tjetërën e? A që ka ndodhur? Ogreni, ogreni. Që ka ogreni? Do bëj tatuash në jetën kë shpatla. Vërtet? Gëzuar një prillin, ta futa prap. A, sa i mot. Jam i mot fare, jam i mot fare. Alo, Obed? Ha? Mostua e hëllë se ta-ta-të... E more vesh të fundit! Ha, që ka nëllë? Unë kam shkuar me shokun tënë të ngusht. E fort fare kjo, gëzuar një prillin, ha? Jo, mërë buta lasë, sot është data 3, gëzuar 3 prillin! Idiotë!